Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve nga unë Andi Kapxhiun, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Së pari do të njemi së bashku me titujt kryesor të gazetave për sot. Jemi ditë e enjte, data shënon 25 nëntor për vitin 2021 dhe në pas të këndësi që të komunikojmë se takon temës së ditës. Ne nisim pasurinë Shtypit me gazetën Panorama, e kemi në këto moment në ekran edhe shohim zhvillimin kryesor. Kush përfiton vendimi shtes deri në 16.000 lek pensioneve? Pra, do të ketë një shtes deri në 16.000 lek pensioneve. Nga 6 deri në 16.000 lek zbardhet shtesa e re pensioneve për çdo kategori. Zëvendës kryeministri flet për rritjen deri në 5% dhe shpërblim. Bonusi i fundvitit pjesë e buxhetit. Detajet janë në faqen 15. Ne duam të rrim në burg si pas teje, zbardhet debati Shullazit me prokurorin dhe gjyqtaren, shtyhet vendimi. Gjyqi maraton prej vitit 2016, çfarë ndodhi në seancën e fundit apelit, reagon edhe avokati. Kalojmë në tjera zhvillimet të ditës djeshme që pasqyrohen në gazetën Panorama. Pra pas skenat e takimit me donatorët, ambasadorja e Shtetet Bashkuara të Amerikës largohet nga salla kur nis të flas Ilir Beqaj. Nga mesazhet për të korruptuarit tek largimi demonstrativ i Jurikim pas rikthimit të Beqajit, çfarë ndodhi dje me donatorët? Këtë zhvillim e lexoni në brendësi, në foto është ambasadorja e Shtetet Bashkuara të Amerikës dje në momentin e largimit nga salla dhe Ilir Beqaj dje gjatë fjalës që ka mbajtur në këtë aktivitet. Meta sulmon nga Prishtina, Ballkanin e hapur, Shtetet Bashkuara të Amerikës deklarojnë nuk ka sukses pa të gjashta vendet, Vučići tek Putini. Kategorit dyndje tek patentet, kush përjashtohet nga ritestimi. Flet Lea Ypi, qeveria Rama nuk i reflekton vlerat e vërteta socialdemokrate, duhet rritur presion i qytetarë. Edhe së fundmi do të jemi me opinionet, analizat e ditës sotme. Vendosja në plan të parë e barazisë zinore është ajo çfarë shkruajnë Jose Borrell dhe Juta Urpilainen. Nga Aurontarë, kene unë cilëzoni opinionin me titull, Nureddin Bey Vlora i panjohur. Dhe së fundmi nga Gzim Tushi, sociolog, të divorcuar si bashkëshort, por si prindër kur. Opinionet e ditës i lexoni në brendësi në faqe 18-19, ashtu siç mund gjeni edhe gjitha zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë me detaje në brendësi të kësaj të përditshmeje. Përfundojmë gazetën Panorama. Ecim më tej, vjojmë me gazetën Tema, do dalemi në zhvillimin kryesor, e kemi edhe në ekran. Argita dhe Jamarbëri blenë vilë në Gjirin e Lalëzit pas shpalljes non grata. Sali Berisha nga anë tjetër deklaron 190.000 dollar kursime. Në faqet 4 dhe 5 mund gjeni pra deklaratat e pasurisë. Replikat Eduard Shalsi sherë me Edmond Spahon, si së të vjen turp 60 vjeç burë dhe vjen këtu e provokon. Mbledhja e Komisionit Ekonomisë, ku janë diskutuar ndryshimet ligjore në lidhje me ligjin për pastrimin e parave, është shoqëruar me debate me sekretarit Komisionit Shalsi dhe deputetit Partisë Demokratike Spaho. Carlo Bolino, foltorja e Berishës, faji i bashës është që nuk ka rrahur Bolinon dhe Çupin, në kanë dëmtuar shumë. Këto opinion në analizmë në lezonin brëndësi në faqet 6 dhe 7. Kujtimet e panjorat ish gazetarit të zërit të popullit, takimi im me Enver Hoxhën dhe fjalët e ti lavdëruese. Rubrika dosier që vjen si çdo ditë. Kalojmë në pjesën e sipërme me tira zhvillime. Argumenti i Berishistëve se procesi është pak i rregullt si anekdota është pak shtatzën. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, Ervis Kokpalari i shkruan mulit, Blinken u bë keq kur dëgjoi doktorin.
Irani rëmben peshkun shqiptar, por ekonomia pak përfiton. Vjojmë me opinionet e ditës, analizat për balje partiz demokratike me berishizmi, nështë ajo çfarë shkruan me robaze. Partia demokratike për erë të parë në 30 vite po tronditet nga përbalja me berishizmin, edhe pse ka pasur berishizmin instrument kryesor në luftën politike që nga krimi, ajo nuk e kishte opinionin e plot në brëndësi. Nga Namir Lapardhaja, kene mundësit lezoni, përse e firmosa formularin e thirjes kuvendit partijës demokratike më 18 vjetor. E djafta ngrijet mbi respektin e institucioneve dhe jo mbi përmbysjen revolucionare. Nuk mund të jesh njëkosisht edhe konservator edhe revolucionar, shkruan dërtira pra Namir Lapardhaja. Vjojme një tjetër opinion që vjen nga Bledi Lumani. Pra, tani, Edi Rama në del më ndershmi. Në gjithë këto vite, fabule vetme opozitës ka qënë Edi Rama, a i ishte i korruptuari, hajduti votave, njeriu i lidhur me krimin që duhe i rëzuar një ore më parë, në mënyrë që të vinin këta në pushtet dhe të në shpëtonin. Por tani shohim se, opinioni plot në faqen 9. Edhe së fundmi, nga Denis Dyrnjaja, kene mundësit lezonin, lidhje me zhvillimet politike, autogolat amator të Berishës dhe të Mbetës. Politika shqiptare, kryesisht ajo opozitare, është përfshirë nga disa çarje tektonike të forta dhe të thella. Çarja me madhe është ajo e PD-s, mes Lulzim Bashës, kryetar zyrtar dhe ish kryetarit dekadist Sali Berisha. Çarje ka edhe mes Partisë Demokratike e Lëvizjes Socialiste për Integrim, shkruan ndërtira Denis Dyrnjaja. Ishin gjitha zhvillimet e gazetës Tema, numri kësaj të enjteje edhe në këtë të përditshme. Do të kemë mundësi që të vijojmë në këto momente më njëherë me gazetën e radhës, është gazeta shqiptare. Jemi me gazetën shqiptare në këto momente. Epok e re në drejtësi, Juri Kim duhet t'i rezistoni korrupsionit. Ky është vetëm fillimi, ne po shohim një epok të re. 65 ton heroin trafikojnë në rajon, ambasadorja amerikane, të përfshirë, policë, doganier dhe zyrtarë të qeverisë, të godasim krimin dhe korrupsionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria bashkëpunim për lehtësimin e lëvizjes së lishme të madrave. Për të shoqëruar me një foto edhe këtë material kryesor, janë ambasadorët Kim dhe Soreka në konferencën e djeshme të organizuar nga Ministria Punëve të Brendshme me donatorët. Fokusohemi tek opinionet e ditës. Nga Entona Bileka i keni mundësi të lexoni, kur Ilir Beqia shijon spektaklin e drejtësisë re. Namir Lapardhaja shkruan përse e firmosa formularin për kuvendin e PD-s më 18 dhjetor. Open Balkan për iniciativa Balkani Hapur, Rama, nësë do t'jemi në bashkimin Europian asë në vitin 2022, premtojnë data dhe nuk i realizojnë. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë deklaruar iniciativë jo funksionale pa të gjashta vendet e Ballkanit. Presidenti Meta ka deklaruar për nismën Ballkani Hapur një rrym serbocentriste, por reket të gjalloj në rajon. Shohim tëra zhvillimin nga aktualiteti. Komisioni nismë e Partisë Demokratike për vetingun e politikanëve Arben Kraja deklaron procesi jo nga spaku. Hetimet, aksidenti tragjik me 26 viktime dhe 7 plagosur publikojnë pamjet 3D si ndodhi për plasja në Bulgari. Ibrahimaj, afati 10 vjeçar, qeveria shqiptare emeton eurobondin në vlerën 650 milion euro. Emrat ishtë për ndjekurit financet, japin edhe një muaj afat për 9800 përfituesit. Partia Demokratike, hetimi i zgjedhjeve, qeveritarët thiren si dëshmitarë. Emrat që kërkojnë për të dëshmuar në Komisionin Hetimor për 25 prillin nga Rama tek ministrat, do të padisim dy bashki, Toni Gogu, debat me Enkelejt Alibeja. Enkelejt Alibeja është drejtues i këtij komisioni, Toni Gogu nën kryetari. Ne përfundojmë numrin e kësaj të enjte edhe për gazetën shqiptare. Vjojmë gazetën Dita. Do t'jemi me gazetën Dita në këto mende, shohim zhvillimin kryesor.
ekskluzive dita, pse u largua ambasadorja? Pse u largua ambasadorja? Por shojmë pak për çfarë bën fjalë. Incident në takimin me donatorët, ambasadorja amerikane Jurikim del në mënyrë demonstrative nga sala në momentin kur fjalën e mori Ilir Beqaj. Ish-ministri I Shëndetësisë u prezantua dje në takimin ku ndodhej ambasadorja si drejtor I ri I agjencisë që do të menaxhojë fondet e donatorëve. Por as prezantimi, as fjalimi I tij nuk ishin në agjendën e takimit që I ishte dhënë ambasadores amerikane. Çfarë tha mbrëm për dita lidhur me largimin ambasadores nga salla, një burim diplomatik. Gjitha detajet në faqen 3. Ndërsa në këtë foto është një moment nga aktiviteti ku janë ambasadori Soreka, ministri Brendshëm dhe ambasadorja amerikane. Në brëndësimun e zonë investigimi, foleja e Shqiponjës shtegu I ri emigrantve drejt perëndimit. Vargjet e poetit Arben Duka, shejtanët janë në të gjitha anët majtas edhe djathtas. Vendimi këshilli ministrave unifikimi abetares, nxënësit e klasave të para do të punojnë me të njëjtin tekst. Dhe së fundi në pjesën e sipërme, faksimile, familja Berisha blen vilën e dytë në Gjirin e Lalëzit pas shpalljes nën grata. Zbulojnë dokumente dhe reja të pasurisë, Argita Berisha dhe Jamarbër Maltezi kanë shtuar numrin e shtëpive. Sali Berisha deklaron 190.000 dollar kursime, Shkëlzeni deklarohet I pastreh. Detajet në brëndësi. Përfunduam edhe gazetën Dita. Ndalem e së fundmi tek panorama sport, zhvillime sportive të ditës së sotme, pasqyruara në këtë të përditshme, me materialet që I takojnë sportit apo futbollit në vend dhe ti në arenën ndërkombëtare. Skandali Federatës Shqiptare të Futbollit me paratë e UEFA-s zbulohet dokumenti. Gjyq më 6 dhjetor, Federata ka bërë padi për pezullimin e sekuestros nga përmbarimi. Shmangën llogaritë zyrtare të Tiranës reagon edhe institucioni I futbollit. Përzgjuar me futbollin në vend, ish trajneri Faruk Sejdini, Dinamo Kaotike, gris fanelën për të arnuar brekët. Tirana ngo në krizë shehin e tremb edhe të tre. Ish mbrojtës I partizani vrapi lojtarët të marin përgjegjësi. Byllësi bie në Peqin, rikthehet Apolonia, shkumbini ndal kryesuesit pas 10 javësh, erzeni thyen Burelin. Kategori e parë, djenë lojtër këtë ndeshje, Apolonia Turbina 2-0, shkumbini Byllësi 2-0 për ekipin nga Peqini, Malishi Beslidhja 2-3, Tërbuni Besa 1-0, Tomori Botrinti 0-0, Lushnja Korabi 0-0, Vora Pogradeci 3-0, erzeni Bureli 1-0. Mbrojtësi Vllaznia Laçi, Hakaj, duam një seri fitoresh. Shojmë zhvillim nga futbolli Europian, me ndeshjet e Champions League po ashtu edhe ditën e sotme. Mesias çon Milanin në parajs, Interi e bën fest me Gjekon. Shumëra në këtë foto është futbolisti Milanit Mesias, feston pas I shënoi golin e fitores në ndeshjen Atletico Madrid-Milan me shifrat 0-1. Speciale nga baltat e Bayerni si ledha u bë Terminator. Deshjet e Champions League mbrëmjen e djeshme, Beşiktaş Ajax 1-2, Inter Shakhtar Donetsk 2-0, Klub Brugge Leipzig 0-5, Manchester City Paris Saint-Germain 2-1 për City, Atletico Madrid Milan 0-1, Liverpool Porto 2-0, Sporting Lisbonës Borussia Dortmund 3-1 dhe Sheriff Tiraspol Real Madrid 0-3. Spanjë Reali nuk falë, por Karim Benzema dënohet me Burg. Manchester City Paris Saint-Germain Guardiola Messi Pep merr hak në raundin e dytë. Itali, një Allegri pa ide dhe zero loj I ja kriza e Juventusit. Ishte gjithçka e pasqyruar edhe në panorama sport dhe kjo ishte gjithë pasqyra shtypit për ditën e sotme, numri I kësaj të enjte për datën 25 nëntor të vitit 2021.